Numri të prekurve me HIV të regjistruar në klinikën infektive, që nga janari e deri tash është 10 raste të reja, por ka informata që ka dhe raste të tjera të reja që pritet të vinë. Kështu bën të ditur shefi repartit të HIV-it në klinikën infektive të qendrës klinike universitare të Kosovës, Murat Mehmeti, derisa thotë se ky numër pritet që të rritet në vazhdimsi. Mehmeti në një prononcim për Kosova Press, ta se si pas informacioneve të marra nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, numri rasteve të prekura me HIV është më i madh se sa që është i evidentuar. E për këtë rasteve të regjistruara po flasën klinikën tonë, deri në këto momente ku po flasim, dhe më thani kemi të regjistruara 10 raste të reja, dhe thot për janarit, deri tani, edhe pse kam informata që ka dhe rastet të tjera të reja që pritet të vinë. Ndërkohë që si pas institutit kombëtar ose si pas informatave që kam nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, numri i rasteve është më i madhë se sa që ne i kemi në evidencën tonë, sepse në klinikën infektive vinë rastet kur ata vendosin që të trajtohen apo të marrin terapi nga ana klinikës të mirë, po gjithmonë ndodhë që të ketë edhe rastet cilat edhe pasi të identifikohen si HIV pozitiv, për një arsye se tjetër mund të mos vinë që të vazhdojnë trajtime në klinikën infektive. Pra, Mehmeti potencoj se aktualisht një pacient i prekur nga HIV-i është i shtrirë në klinikën infektive, i cili po merë trajtim mjekësor. Po, aktualisht e kemi një rast i cili dhe thëtë është i shtrirë në klinikën tonë për shkak të gjendjes materon të cilën ai ka. Realisht po, krahasu me vitet e kaluara, ose ma mirë me thonë 3-4 vitet e fundit, kemi tendencë të rritjes së numrit të rasteve të reja, dhe kjo tendencë do të thotë është në rritje e sipër. Në përket shkaktarëve të rritjes, fakti që shumica e rasteve të reja që na i kemi të evidentuar vitet e fundit, kryesisht i takojnë moshës së re dhe kryesisht i takojnë komunitetit të homoseksualve. Kjo për faktin dhe me thonë që mundësia e bartjes e infekcionit është realisht shumë më e madhe të homoseksualit se sa të heteroseksualit. A i shtoj se moshat më të prekura nga HIV janë ato 20 deri në 25 vjeç dhe që kryesisht i takojnë gjinis mashkullore. Ose mosha kryesore mesatare, dhe me thani cila është në evidencën tonë, se do mos viteve të fundit janë kryesisht mosh prej 20 deri 25 vjeç dhe kryesisht i takojnë, dhe me thani, gjinis mashkullore. Aktualisht qëndroj mirë, dhe të saj përket furnizimit me barna, dhe në përgjithësi mund them që këto vitet e fundit nuk është që kemë pas ndë një problem. Kërë e partë në cilin dhe me thonë trajtohen pacientet me smundje seksualisht transmitueshme përfshirtu edhe HIV-in, është një reparti cili dhe me thonë përveç rasteve që trajtohen me HIV, është edhe reparti që trajtohen edhe rastet të tjera. Dhe duke qenë se kemi rritje të numrit të rasteve me HIV, ne kemi dhe me thonë mungesë të kuadrit të mesëm, dhe kjo është, do të kisha me thonë, problemi kryesor, jo të vetëm për repartin tim, po edhe për klinikën efektive besoj. Se numri rasteve të prekura me HIV është në rritje sipër, e thotë edhe drejtori qendrës specialistike psikiatrike Labirint, Safet Blakaj. Po, si mas informatave të institutit që detit publik, pra, janë 2 vjetë e fundit, 3 vjetë e fundit, po sa që rrështë viti ka ljumë që është në rritje të shpejt, infekcioni i HIV-it. Kosova për njështë ka qenë vendi me prevalencën shumë tullë të HIV-it në Kosovë. Jënë disa kategori të popullatave që jenë me rrezikshmëri të lartë, qëfarë janë përdorues të drogave, moshkë që bojnë seks me moshkë, gratë që kanë seks komercial. Këtu është po që ka probleme dhe të popullatave përgjithshme dhe unë mendoj që numri është rrit shpejti, shumë shpejt, një lloj alarmi. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, që nga fillimi i epidemisë mbi 85 milion njerëz janë infektuar me virusin HIV, derisa rreth 40 milion të infektuar kanë vdekur nga ky virus.